E para, ajo që është simbolik interesante, është fakti që konferenca është zhvilluar, aktiviteti dhe konferenca pastaj është zhvilluar në Shkodër, e cila njihet si një zonë problematike sa i përket krimit të organizuar dhe fakti që kreu i SPAK e ka organizuar në Shkodër këtë konferencë, ka një simbolik domethënëse, ka edhe një lloj përballje në një farë mënyre që unë vi këtu dhe flas këtu për luftën ndaj krimit e kështu me radhë. Sa i përket çështjes me Gonigull apo Ilir Metës, Zoti Dumani është pyetur për këtë çështje. Nuk është shprehur literalisht që po dal dhe po flas për këtë apo për atë çështje. Ai është pyetur për këtë çështje dhe ai ka thënë që po, nuk kanë rëndësi emrat, edhe kryeministri Rama mund të jetë nesër ai që mund të vijë dhe mund të pyetet. Edhe përdosin Ilir Metës, ai gjithashtu është shprehur që po kemi hetime e gjitha me radhë. Çfarë duhet të them me këtë është që mua Altin Dumani dhe SPAK si institucion i ri i krijuar nga reforma ndrejtësi, më jep mua si qytetar, pastaj mund ta trajtojmë edhe ndryshe me qasjen që ne kemi në kuptimin e a janë amerikanët, a janë këta apo janë ata, është një debat tjetër, por SPAK-u sot me punën e tij, me narrativën e tij, me mitin që thotë Zulfi Dumani që do thyhet papritshmëria, mua si qytetar më jep një lloj garancie, më jep një lloj garancie kur shoh që ministra, deputet, zëvendës kryeministra, ish kryeministra, ndoshta nesër dhe kryeministri paraqiten dhe shkojnë SPAK si të barabartë si çdo njëri tjetër që shkon për të dhënë dëshminë e tij, për të hetuar, për të gjykuar e kështu me radhë. Dhe e gjitha kjo është një pasqyrë e cila për mendimin tim e nderon Shqipërinë, e bën qytetarin shqiptar që të ketë më shumë shpresë se në këtë vend mund të investohet, mund të jetohet, mund të rriten fëmijët e gjitha bashkë. Pastaj që këtë garanci SPAK-ut për të vazhduar këtë betejë dhe për të thënë fjalitë që ne nuk trembemi, ne nuk njohim emra, ne njohim vetëm ligjin dhe shkeljet, ja jep mbështetja absolute dhe garancia absolute që ka nga Shtetet e Bashkuara, unë këtë e besoj dhe besoj se edhe SPAK-u ose kryetari i saj e tregon mos në mënyrë në një tjetër, siç e tregon dhe deklaratat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të ambasadës, të Departamentit Shtetit, vizitat e një duzine prokurorësh në Departament Shtetit e kështu me radhë. E Që qartë. unë gjitha këto rreth shkurt i shoh si një lajm i mirë që i shërbejnë një Shqipëri e cila mund të filloj të quhet nga nesër një shtet me një demokraci më funksionale, me një drejtësi që bën drejtësi e kështu me radhë.